Receta e sotme është një byrek i shpejt, i shishëm dhe me pak minuta për gatitje. Si fillim për këtë recetë na duhen 2 vez, 300 ml qumësht, 60 ml vaj dhe një lukë çaj krip. Do t'i përzijem mirë derisa të gjithë përbërësit të bëhen bashkë. Për këtë recetë kam përdorur një pako petë të gatshme, ku paketimi brenda ka 15 petë. Petët mund t'i gjeni në çdo supermarket, për ata që jetojnë jashtë mund t'i gjeni te dyqanet turke. Petët do t'i marrim një nga një dhe do t'i palosim siç e shikoni edhe tek video dhe më pas do t'i hedhim djathtë të grirë. Unë i kam hedhur djathtë, ju mund t'i hedhni gjizë ose mund t'a bëni mbushjen sipas dëshirës. Më pas do t'a mbledhim siç e shikoni dhe do t'a vendosim në një tavë në të cilën unë poshtë kam shtruar letër pjekje, por tavën mund t'a lyeni edhe me gjalp ose me vaj sipas dëshirës. Në të njëjtën mënyrë do të veprojmë të gjitha petët e mbetura, do t'i palosim, do t'i hedhim djathtë dhe më pas do t'i mbledhim. Tek djathi brenda mund t'i hedhni edhe majdano sipas dëshirës, por ne nuk e preferojmë shumë dhe prandaj nuk e kam hedhur. Do vazhdojmë ta mbledhim, kjo në fakt është peta e fundit dhe do ta vendosim tek tava ku janë vendosur të gjitha të tjera dhe më pas do t'i hedhim sipër masën që përgatitëm pak më parë. Do ta përhapim mirë në për të gjithë tavën në mënyrë të tillë që të gjitha petët të zbuten. Sipër unë kam hedhur farat e zeza susami, por janë sipas dëshirës, mund dhe mos ja hidhni. Pasi kemi hedhur farat e susamit, do ta vendosim në furrë të parangrohur me 250 gradë për 15 deri në 20 minuta. Tashmë siç e shikoni, breku sapo ka dalë nga furra është akoma i nxehtë, para se ta prisni e mirë është që ta lëni të ftohet plotësisht. Pasi është ftohur, e presim dhe kemi gati për ta konsumuar. Është një recetë e shpejtë, e shijshme dhe mbi të gjitha mjaft e thjeshtë për të përgatitur. Nëse e provoni në këtë mënyrë, ju bëft mirë dhe nëse video ka pëlqyer, mos harroni të jepni një like ose një koment se si ju duk kjo video dhe ta ndani atë me miqtë tuaj. Faleminderit që më ndiqni.